Şimdi sen de öldürür ya arkadaşlar. Umbošen štat Madvitje, terenės heroikėte komandandrate partų už 3 lėtartį osovas, zahyjit Edmontit, Hakifit, te bashkëptetarëve të mirë dhe shumë, bashkëptetarëve të už 3 lėtartë e Kosovës, štat Madvitje terenės se madhe për të ngritur i gjithë qytetarët e Kosovës në betejën për liri dhe pavarësi. Sot, këta tre komandant të už 3 lėtartë e Kosovës, por dhe gjithë dëshmorët e lirisë, dërën dhe kujton shteti Kosovës, dërën dhe kujton kombi shqiptar, që që sot të gjithë ndihemi krenar për sakrificin e tyre, por në të njëjtën kohë, çdo nderimi ynë pranë lapidarëve të tyre, është edhe marrje energjive të reja për punë edhe më të mirë, por në të njëjtën kohë edhe për të vazhduar implementimin e vizionit ton për të integruar sa më shpejt si shteti pavarë dhe sovran në NATO dhe Bashkim Evropian. Tudi. Ne jemi sot këtu ku jemi, duke ju falendëruar para së gjithash heronjve si Zahir Pajaziti, të cilët kontribuan aq shumë dhe dhanë gjithçka. Prandaj sot kur ne në 17 vjetorin e rënjes së tij e kujtojmë Zahirin me shok, sigurisht që i përkujtojmë edhe herojt e dëshmorët e martirët e tjerë të kombit, ku Zahir Pajaziti ishte shumë i veçantë sepse ai i përkiste plejadës herojve si që ishin Avni Rustemi e Vojokushi. Para 17 vjetëve, shumica e popullësisë në Kosovë nuk besonin që ka ushtri shërimtare të Kosovës dhe ishin jo të pak të ta që thonin base këto aksione janë të inskenuara nga vetë Serbia. Mirë po ishte ajo koha kur Zahir Pajaziti me patriotizmin në zemër, me drejtësinë në kokë, kryente aksione shkrimtare dhe i dha hovin e jashtëzakonshëm rezistencës tonë për ta shëndruar atë në kryengritje të armatosur, në luftë shkrimtare dhe në liri për popullin e vendin tonë.